Dhe tani, në të vimë një moment, tjetër të rëndësishëm të spektaklit tonë Portokalli. I cili është falenderimi i sponsorave, të cilët janë bërë tashmë mjaftë një orë, ju i dini. AMC që na sjell gjithmonë dhe më afër. Bira... Bira më e mirë Love & Brau, e cila prodhohet nga fabrika Norga, Digital që sjell, kinema në shtëpit tuaj, Valentine dhe butik Glamour që kujdesen time. Faleminderit. Kujtoj për të Republikën të na shkruaj Barcaleta në numrin e telefonit 068888. Dhe ai që dërgon Barcaletën më të bukur të javës fiton Alba kartën me 50 mesazhe falas. Dhe si një dhonë mesazhe. Me thënë të vërtetën, komunikimi ym ka ko që në një farë mënyre ka krijuar një eksperiencë të vetën në shkëmbimin. Ata na dërgojnë një mailet për Barcaleta, anekdota, ne i marrim i përzgjedhim, mundohemi që në një farë mënyre prapë mos humbasim komunikimin, jo vetëm nëpërmjet asaj që ata na shikojnë, na përcjellin, na dorëgasin, na buzëqeshin, na përshëndesin, por njëkohësisht të na dërgojnë edhe humor. Ne i mirpresim njëkohësisht, i urojmë të vazhdojmë bashkëpunimin sa më gjatë. Por interesante është se këtë javë kemi pas bashkëpunim edhe me qytetarë të huaj që jetojnë në Shqipëri. Mua më pëlqen, se ndoshta e marrin vesh portokallin me të përkthyer, por gjithsesi, duke parë që është një personalitet, të themi këtu në Tiranë, un po ja bëj qefin duke treguar atë që ai ka shkuar për ne. Nuk është e vërtetë ose paranoj, po do ta tregoj. Për 9 maj, ditën e fitores së fashizmit, pra me rastin e 6 dhjetorit, në Moskë shkojnë qindra presidentë, më shumë se 50 presidentë nga vendet e botës. Mes atyre shkon edhe presidenti i nderuar zoti Alfred Moisiu. Shkojnë takojnë Putinin, i pari Jacques Chirac, presidenti i Francës, dhe i thot "Nice to meet you." E dyti shkon presidenti amerikan, George Bush, "Nice to meet you too." Pastaj i treti vjen presidenti ynë. Na është të mirë të thëri. Kalojmë të një Barcaletë tjetër. Një prindë shumë i shqetësuar se fatura telefonin në shtëpi vinte qindra mira lek. Bërtet fëmijëve. Orë, po e shkatruat shtëpinë, mor, na shkatruat dhe femelet, mor. Që shkëmë në qindra mira lek telefoni? Po, së flisë një shumë telefon se do të akpus telefoni fare. Mor dhe shabë e jo. Mirë, babi, nuk e përëtërizime. Kur do të nesme në bje telefoni e merë goca, ajo bënde hatan. Fleta jo 20 minuta, e mbyll telefonin kënaqë babaj. Ja tha që sot ta filluan disiplinonat, 20 minuta foli kjo. Babi, me këm foli ka i shkurt? I babi, i kishe rënë gabim numrit. Barcaleta e fundit na vjen nga i qytetar nga Preshëva. Atëre, thotë, Rusia shpiku një bomba atomike, po në një kokër molle. Dhe duke së padashe bie në këtë fshatin Preshëvë, e gjen një shqiptar yni, e merë mollën dhe ha, u shqetsuan rusët, kur ra bomba atomike, qa u bë, më në fundar, kërkuan, kërkuan, e gjetën këtë shqiptarin. Dhe në, ti e gjetë e mollën? Po, besa, që unë e gjeta. Po, që e bërë? Po, hangra mërë burë. Po, e kam për typë. Po, që fa ndjen? Hysh mërë burë, e haje knashna, veç kur pjerdi, djek dy fshatra serbe mbrapa. Sigur ta kështë ngrën atë mollën t'i ami, kush e di që a do t'i... Jo, ma jo. Jo se nuk shkon, mami ta kështë ngrën në mollën. Okej.